Prandaj, një hoxhallok, një mësimdhënie, një fetarizëm që zullumçarit nuk din me thon ndalu, bëllmo, nuk është devotshmëria. Një që e zgjedh aty ku mundet vetëm, e aty ku s'mundet hesh, nuk është kështu. Dhe pjesë përbërëse e hoxhallokut dhe islamit dhe mësimit dhe edukimit është me e fol fjalën edhe me të kushtuar. Unë e di që shpesh herë ja bëjnë muhabetin atij hoxhe për shembull që e fol këtë pjesë, thotë ai po i shan krejt apo ai po fol keq për këtë, e kështu me radhë. Por ku është keq, duhet në atë Ballkanit në veçantë, edhe në krejt botën, por në atë Ballkanit, por na djeg shumë e vërtet. Por na djeg e vërteta shumë, por e vërteta është edhe kundër vetë. Kështu Allahu na ka mësuar, walau ala anfusikum, qoftë edhe kundër juve, apo i walidaini, kundër babas tane, kundër nanës tane, kundër krejtve. Nëse nuk bahemi na kështu që flasim kështu, a Rasulullah alayhis salam kështu ka qenë, ka folë se ashtu sikur që janë. Prandaj ata të cilët mendojnë se sot kush sakrifikon për xhallarëve dhe thotë vërtetën sikur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe i pengon kjo zullumçarëve, mos mendojnë se ai hoxh nuk ka ditë me bë politikë, jo ka ditë. Mos mendojnë se nuk ka ditë me bë hile sikur që bëjnë shumë. Por e vërteta është se Rasulullah alayhis salam dhe trashëgimtarët e tij duhet me qenë me të vërtetë ata të cilët e bartin këtë bajrak me thonë të vërtetën kurdo që duhet ajo e vërtetë.